të egër. Faleminderit të dyjave, faleminderit e Donës nga Shkodra dhe faleminderit dhe lavdrimit nga Dibra. Një vajzë dhe një djalë që janë këtu me një histori të ngjashme dhe krejt të ndryshme. Një histori që bashkohet tek pasioni për komunitetin, tek pasioni për të mbështetur njerëzit në komunitet, tek pasioni për të shfrytzuar dijet në funksion të përmirësimit botës. Dy shembuj pune, por edhe dy histori shqiptare mes Shqipërisë dhe botës. Lavdrimi një emigrant, i cili në fakt për gjithë kohën e gjatë kaluar në Londër, mund të quhet një emigrant profesionist, ndërsa Edona, një vajzë shkodrane, e cila e ka zemrën të ndarë në dy pjesë mes Shkodrës dhe Vjenës. Vjenës ku ka kryer edhe studime, Vjenës ku ka dhe gjysmën e vetë. Unë jam gjithmonë i bindur që gjysma më e mirë në një zemër që bashkon dy zemra është ana e vajzës, është ana e gruas, dhe nuk, me gjitha dhe nuk po e quaj që gjysmën e keqe e ka në Vjenë. Gjysmën e vetë e ka në Vjenë. Faleminderit dhe gjithë kapitenve të skuadrave tona në qarqe, për punën, për bashkëpunimin, për mirë kuptimin, dhe mbi të gjitha për kushtimin ndaj skuadrës. Nuk dua t'i rreshtoj të gjithë një nga një, por dua t'a veçoj këtu Bledi Çuçin, kapitenin e skuadrës sonë Gjirokastër, i cili na mbajti më shumë se sa 20 minuta në kryesi, duke këmbgulur që të mos qëndronte tek objektivi bazë, por të qëndronte tek kufiri i objektivit maksimal. E solla këtu si një shembull të prekshëm, si një shembull kuptim plot të pasionit dhe të përkatësisë ndaj skuadrës. Si shembullin e dikujt që është në krye të një skuadre si ajo e Gjirokastrës dhe me parametrat e zakonshëm mund të quhet që kërkoi të rrezikoi deri në fund duke kërkuar të vendoset i treti. Falënderimin tjetër të posaçëm nga kapitenët e skuadrave tona e kam për Dionisin. Dionisi i cili ju përgjigj më një herë pa asnjë ngurim ftesës, kërkesës për të përfshirë në këtë betejë në vijën e parë, duke u larguar nga një zyrë, dhe jo nga një zyrë do si do, por nga zyra e kryetarit bashkisë Dibrës, jo për të braktisur detyrën, jo për të braktisur Dibrën, po për ta forcuar Dibrën dhe për të forcuar edhe më shumë lidhjen tonë me Dibrën, duke pasur aty në krye një Dibran Den Babaden, një menaxher që ka spikatur edhe pse në moshë të re, dhe sigurisht një socialist pasionant që pas një diskutim do të jetë një vlerë e shtuar në përpjekjen tonë të përbashkët për Dibrën. Faleminderit dhe mëtrive dhe mëtrejave që janë këtu, Borës në Tiranë, Dhorës në Maliqë, Jonës në Shkodër, Brisides në Elbasan, Albanës në Prenjas, dhe me radhë të gjitha tyre që hynë në këtë skuadër nga rruga e platformës së re deputeti që duam. Një falërim veçantë për Fatmirin dhe Mimin, dy veteran të kësaj partijet madhe. Partijet madhe jo të socialistëve, por të shqiptarve. Për forcën e shëmbullit tyre në shërbim të skuadrës. Faleminderit pa tjetër dhe atyre që e dhan kontributin me përkushtim në skuadrën tonë, qysh prefitores vitit 2017, dhe me gjithse s'janë më në formacion, janë pjesë e jona. Dhe do t'jenë me ne, deri në minutën e fundit, të kësaj ndeshje, dhe pa tjetër
edhe pas 25 prillit për të vijuar punën e përbashkët dhe për t'i fituar të gjitha betejat tona për Shqipërinë. Të dashurit e mi, motrat dhe vlezrit e kësaj familje të madhe politike, e cila gjithmonë më shumë është përpjekur dhe do vazhdoj dhe duhet vazhdoj të përpiqet